on manda više čik je postao omelj dve neke posta rijes, ljupas, buka la moće, edhe të kak noći. Për më përloq, më spidohan mrena, a u pune, që më s'me pidohan? Ja, kemi pos jetën, me një dhurëm kemi jetën, sa i mikon. E tash, ju më një dhurëm, mija për dërën veç, me mësue, edhe knashtësis janë. E na më një vend, kemi ne 7-8, kemi pjetë, kemi hongër, kemi pjetë, bashkë tonë qështë. Dhe, s'ko me kemi posë, po dashni kemi posë shumë. Shumë, e kemi ngue matë modhin, bo benon mo pa tjetër. E qështu. Po thu që s'ko me ka posë të në honë qështu? Po, vëlla, të në honë. Tash, nuk banë me thonë, po s'ka mje po, po dhe smungja s'ka posë. Smungja, tash të qëshit smungje për rrëtë njërin, me pasion, arsen, shka t'i bashkë. Edhe ushqimin është o koma ndryshë atër? O koma ndryshë që ke posë të omëllë dhejnë, ke posë të rrijes, ljupës, buka la moqë, edhe t'ka knoqë. Kemi prej postërma, e kemi tërë mishin në drona, zjarëm sa të dush, që ta është e merë, blinë mish, pali sasht, i prejnë para 10 vjeta, pali qysh, i kalë të fujetës. Dhe damë të ma trupit, damë. A tërë krejt pejtukës? Krejt pejtukës, krejt, edhe pema o konë e mirë. Ta është disë tërpikën me dzera, me senë, edhe nuk blenë, dolin, krymta dolin. A kështë kushte për shkollim atëherë kër i koti? Valoj, largë kemi pasë shkollën, bëllë. 2 orë me hecen me shku të shkolla, bërë e mollë, këti në jarok e bërë në shumë, e tash, nuk ka bërë qëtë shumë. Mirë është, po dhe tjerë se janë mirë. Qka s'po duket mirë sëtë përshamë? Sëda? Po shka të thash për para. Sëtë kush se ngënë matë modhin. Shkollë kanë bu, po nuk janë nukë. Po? Se ngënë të modhin, as bob, as non, me bo një kërë. Dhe në qafën fletëruhet, thot ish ka bon aeroplan, i gra shpejt, up jetën, për dit, keq. A ka leje, a nuk ka leje, i gra e qështë. Kër je koti fmivat, atë kujtohet qysh rrishi atër për shamu bashkë, atër më duke të kanë jetu ma shumë antarë në një shpisës ose? Po, shumë, unë të tashë. Krejt kemi hongër bukë, kërë o këtyjë tërvesa me një sahan, kalanica këtë nërë e këmi thonë në botës. Krejt kemi hongër që aty. Ta është si cilë e ko pjotën në vetë edhe së në i knashtë. Ja. A o ko knatësi që ajo ku që është atë kujtë? Vëlloj po. Vëlloj s'ka posë gollë heqë. Shka me thonën. 7-8 vetë, tash më një, ta njerë kemi hongër, edhe në ka knosh, që tash ti ka pak regëll, po knash si s'ko. E pse ka hukë që kjo knatë cilja? Poj, të thonën djali qika, po dione e nuk di. Menë në vete ko. Ja, do të me ngudi kam, kush di pak më mjë. Ta është edhe kanë bërë shkullë, edhe nuk janë nalë të shishdojtë. Po shijetë una. A e respektojë që atër të zotin e shpisë, ku shukoj zotin e shpisë? Ku shukon, qaj që jokon, koftë konë edhe i ri, po pleshtë janë konë në zëtë shpisë, të ka dytëru me shkullë në malë, me pronë të dronë, me shkullë në mëllinë, me bluë, me pronë mirë,
se tashti këti kemi hazër po nashtia sot ja. Sota po respektuat që ashtu i vjetri? Jo heq jes respektuat ja. Qështu ju kallëzaj ka tërbova ose prindi për shumë mi respektu dikan? A ju ka thonë? Këto zatec me dikan, a mujt e mish, a je lodh, qysh je, edhe kanë kaluë. Ta shti atë thot mirë dit, asë thot, për s'ka e të bjenë, shkon punë dë vetë kishe, po ju mirë, do të me respektu dë vjetrin, ke kush ke. A ko dalim shumë që ajo kohë me sëllë? Po që s'ka, ka dhe shumë. Ka. Në për uda atë karome ne shumë? Po. I mi konë largë me shpijave që kimi netën. Edhe kimi lutë që shetë lojnë, ku të pëmi shkuë. Në mësafir me ardhën kanë tirë në hajtë rrimë për darkë. Po. Sët nuk thirë kërkush, me pas ka, me angre, me pipo, knashti s'ka. Qëka u falë këne për uda, atë kujtoj? Por, lushëm, kapuqa lushëm, që shqitë lujnë. Po. Thëshin që jënë bëtër dhe pajtesat në për uda, kapos? Qyshja, po, jënë bëtë. Atë kujtoj ty në ajo si fmi për shambull, a e monë menë në isenë? Qësë nëjë nga të resë? S'kimi pas nga të resë në malë të unë. Nuk kimi pas. Kimi kalu mirë. Gjonë kimi mojten. E kimi prej kingjin për qefë. Ajo konë dishka sëtë. Ko me hongër, po nuk të noqë. Po? Ja. Atër edhe mësafirin është o respektu ma në rrishë e kurorë, në është ta e një gëzu pak ma shumë. Po, i madha i vogël janë gëzu. E sët nuk njën, ndeshtë dhe dvjenë, ndeshtë më zjenë, sët nuk njën edhe ka me hongër e me piset dhe dushë, po se kanë marakë. Ja. Po më përlëshë, më spidohan mrena, a o pone, që më spidohan? Ja. Që e shëqit, vetja banë me shkim sigojnë, të thonë. Pse zbanë, shka ko liri? Po. I që më salin dash. Po. Ska. Ka nejtë nuk e të tërë mësafiri me ditë, kur orë? Te i 7 ditë ka nejtë. 7 ditë? Po, në të tunë, te i 7 ditë. Që njoni u mërzitën dhe s'ka posën, në 7 milë për të shpia, ja kanë. Largua pongas, s'ki me shku, ki me nejten, me këtash, meq me këta. Po s'kam bërdrunë, s'kam mille, morin dikon duho, edhe kam dhondo, dhe këtë njerë ho, pashore se buk do të me hangër. E sëda është njej që ashtu me shku dikon me tarë dikon? Qfar më, qfar njojt, si ban, si të shkojsh, me që atë full, asë full, edhe janë njësë. Në telefon, minëherë, vësh, shka banë, nuk i. Apo të pëngën, ty kjo kur për shekë, shtë përshë? Bëllë, mësafiri më tarë dhe minëherë të telefoni, qyshjo, asë nuk e vetë, të shëki djolin, a nonën, a babën, veç a mujte, mirë mroma, mirë dita, kush, pak, respekt, pak. A ushtrina, ke kry ushtrin? Po. A të kujtojt në e sam për qësoj periudu, që shu njëse për ushtrin? Po, na i mi konën me një rrugë, drejt që i s'kimi bon shërë kërkujna, na të venin jezers, ku kimi jetuën, po. Nuk ka posën as ma gjupë, as sërbë, as veç shqiptarë, krejtë. Edhe na i ka ndonë letrën, me pas një grupë me veti, me shku me utuë, ku shkonë. Mas pari kom shku me një vend që pri ju thirë në Serbi. Po. E ma dha një 3-4, o thash nuk e di gjonë, e ku me shdry për shka me bonë. Hajtë se t'kallëzojnë.
veç i djalitën. I po ta një 5-6 shok, e kemi zdrypa, të kemi një 3 muje gjysë, të na në kanë quen, u thirke prekomond, po. Në Beograd të kom shkuen, edhe aty kom netën një 5-16 muje. Mm-hmm. Veç 24 muje kom bo, u shtërjone. Qërtë, 7 muje mas ne e kanë ardhë, edhe ke bo një farë shkurtimi. Ata për ne, me ne e në shu. Në 24, ata 17, ashtë disoj pa të ndonë. Oh. E mirë kemi valuar. Në nga të resa këni posë? Jo. Ja. Shqipëria pak i ka posë në si të ndonë. Vendë të unë shqiptarë, po kemi kalu mirë. A dalojnë basë shumë artesat me qysh jenë bo ma heret, me qysh po bojnë tash? Po qysh nuk dalojnë bër basë. Kur sët, asë vetë babën, asë nonën, asë mlavën, asë kërkan, mm-hmm. shkon e gjonë dikon një nëse, edhe nuk i banë 2-3 mujë ndohat me ta. Po. Oh. Keqë. E këtë njerë nuk janë ndohëfër, mm-hmm. për të hishë. Vesh më konë tepën në e farë budalicës e se ndonë, kërë ka martu boba, ka jetu me ta. Po. Nështë të konën që ka shkërpue, nështë të s'ka po mirë, po. E kanë kalu shumë mirë. E ta shtë i minut dohen, mm-hmm. keqë. Kjo në me keqëja. Një mbonë është talë me tradita atër martesat, bashkë që shiko hije. Po, që shë janë bonë që e ka lypë si cili, atë esnafin e vetë, mm. ku banë me hije, e sëtë nuk vetë, është ma gjupe, është ka onë. Po. Dhe që merë, hajde dollëm shërë, hajde shkujnë që atje, me kërkuë, po. E pëse tash po kondomje ma shumë, për shambull po vim, po dohen me njëherë. Po për që ata po thamë keqë shumë, shumë mm. keqë. Një ljupë me blia një bukur po ka punë. Po. Jo po spëllemi mjëllë, jo po vretë, jo një këni. Mm-hmm. Jo se njëri kishë më morë veshë, njëri po pëndohen. Po. Po. Pas felinia po na ikim për ditë pej Kosovës. Më zretë, shka dhe të bëndë nuk e di. Apo të pëngën kur pej shë? Bëllë, vëllohi. Bëllë. Që po jetë ben i thotë. Rënë që ati ku e kam shpijen, ka ndonë 3-4 shpi. Ku kanë shku në Fejzajnburg, e ka bërë një banes, zdi qysh, e këto më konë bërë, onë jam i knatë që jam këtë vend. Po. Ka ajrë pastër e ka të matë mirat, atë shka me vonë, ma e na. Po shku në banesa, pa në alë heqë, bërë në 60.000 euro, se di. A ju kështë thomë u këthy, që ty në që po shku në jashtë prej vendet? Po kishë në tonë dhe me vend tonë nuk ka bërë basë. Mm-hmm. Po kishë në tonë, po nuk këthejnë. Këtu pak, onë shtëkomje që nuk ka pare. Po. Ati po mashtërën, po ka pak pare. Që tërsen mirë nuk ka asat i heqë. Edhe ati halo ma kështën asë ngën djali, asë ngën qika, asë kërkush. Mm-hmm. E këtu më konë pak, ma në regëllën po më duke. Po. Shumë. A ka punë këto me jetu këto, me punu këto? Poj, po, qysh s'ka për basë më quen 5, si kur quen atje shkujnë ten 5 në kësham, edhe këto ka punë. Mm-hmm. Po s'dujnë, nej, e pines nuk ka për gjo. Do të me pas parën, të në, qështu. Në shtalë shteti me pas punu pak për trit? Po, pak edhe shteti, po. Për fund, a ju kështë thonë a i sen rinisë në krejtë Kosovën? Me mujtë me zmelëshu venin tanë, ma mirë nuk ka. Më konë Kosovë. Mirë, po shka dhe të bëndë tash të vizat që dhe të dalin, mm-hmm. dhe të bëndë një për shtjeli e madhe. Po. Se fort mirë o konë me konë Kosovë. Po për vetë i ka si cili me menimin e vetë, me punën e vetë. Vesh me këthy në Kosovë, është shumë mirë.
Sa është arruhet gjuha? Ma arruhet gjuha, ta në të mirët. Drita kësaj dhe sukur më konë në fezaj, plët. Që s'kemi pas një dritë të një, ta është i plët, a borët në drita me ta në të mirët. Edhe puno, këto, edhe kime pas. Po ma shtruhen për jashtë s'ko kur gjumë. Në mujtë më në nëllën, vend tonë shumë ma mirëm.